Këshilltari i Kryeministrit Isa Mustafa, Sokol Havolli, konfirmon se janë kryer të gjitha përgatitjet për mbledhjen e nesërme ndërmjet qeverisë e Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Sipas tij, nesër pritet të nënshkruhen 7 marrëveshje, ndërsa prioriteti i takimit është zhvillimi dhe bashkëpunimi ekonomik ndërmjet dy vendeve. Po këto marrëveshje të cilat janë prezantuar dhe të cilat janë pika të renditës, janë marrëveshje të cilat ministrit janë dakorduar paraprakisht dhe është paraqitur që të gjithat janë dhe tjenë në mbledhjen e përbashkët qeverisë, ku edhe do të nënshkruan dhe do të filloj edhe implementimi i tyre gjashëm si që ka shku edhe implementimi i marveshjeve nga mbledhjet e kaluara. Marveshjet vazhdimisht kanë qenë të fokusuara në fushën e ekonomisë dhe të sigurisë, ekonomia vazhdon të aketë rolin e vetë. Drejtori i Odës Ekonomike Amerikane, Arjan Zeka, duke komentuar takimin dy palësh, thot se ka shumë pak zbatim të marveshjeve të arritura nga takimet e mehershme të dy qeverive. Në këtë aspekt, si kur zbehet pak rëndësia e takimit të nesërm që dhe të mbahet, së spa ku zbehen pritje cilat ne si përfaqësues komunitetit të biznesit mund të kemi. Unë mund përmend këtu ndoshta në dy vitet e fundit një sër vendime cilat janë marrë nga të dyja shtetet, do potencojë ndoshta vendimin për harmonizim e certifikatave fitosanitare, një gjë e cila në teren nuk implementohet ende. Marim dështë ankesat shumë të edhe nga biznesit prodhues e kosovare cilat tentojnë të eksportojnë në Shqipëri. Shqecime kryesisht kanë të bëjnë me ditët ose me kohën e pritjes në vend kalimet kufitare. Ndërkaq njohësi rrethanave politike, Imer Mushkolaj, takimin Mustafa Rama e quan më shumë marketing politik se sa produktiv në praktik. E ku janë mundësit që të kryohet një sistem shëndetësor unik, një sistem po supozoj arsimit unik e kështu më radhë. Pra, ka problemet të shumta dhe takimet e tila do duhet të shërbenin më tepër për përmbushjen e marveshjeve dhe përmendosin i bashkëpunimi praktik në të mirë shtetarve, se sa për marketing politik dhe farës politike. Unë kam përshtypjen që fatkecish takimet e tila më tepër për i shërbrin kësaj dytës. Por këshiltari Kryeministrit Mustafa Sokol Havolli e thot të kundërtën në lidhje me zbatimin e marveshjeve Kosovë-Shqipëri. Do t'i adresoja këto kritika, po që se do t'ket një vrejtje konkretin dhe ose një koment, qoft pozitiv, qoft negativ, për ndonjërën pik prej marveshjeve. Do të këto janë disa komentet përgjithshme, ma te për të natyres e tërheqjes e vëmendjes publikut, sepse e sqarova, unë jam i sigurt që një pjesë e konsiderushme e analistëve, disa prej tyre i pasha dhe sët, nuk e kanë idenë se edhe qëfar marveshje janë nënshkru dhe qëfar përmbajnë ato në esencë. Jemi para Bibliotekës Kombëtare në Prishtinë, këtu nesër pritet të takohen dy qeverit, ajo e Republikës së Kosovës dhe ajo e Republikës së Shqipërisë. Në bazë të agjente zyrtare, nesër pritet të diskutohet për 7 marveshje, në mesin e tyre për zhvillim ekonomik, për dogana, për energetik dhe për siguri. Kjo është takimi i tret me radhë pas atit të parit që është mbajtur në Prizren dhe pas të dytit që është mbajtur në Tiranë.